të dashur televizionist, mirë se u kthye në transmetimin ton live. Ana Shkreli dhe Belind Kyllici kanë mbetur në studio. Përshëndetje. Përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëse u gjetëm. Natyrisht që intervista do të jetë 70-30, pra 70 janë ti në qendër dhe në qoftë se ky djalosh në të 30-tat e veta nuk do kishte hyrë në një konkurim për kryetarin e Bashkisë Tiranës ose nuk do kishte vendosur të merrte pjesë në politikë, ndoshta me të ti nuk do kishe dalë në njerë në ekran. Kështu që më vjen të të bëj natyrshëm pyetjen e parë, Ana. Pse jeti këtu sot? Unë këtu jam sot së pari prej ftesës tënde që sigurisht në çfarë do të rrethanat ishte do i kisha planuar. Së dyti sepse mendoj që në rast të parë kam i dëshirë shumë të madhe ta tregoj publikisht mbështetjen që un kam ndaj Belindit dhe besimin që un kam tek Belindi si kandidati i ardhshëm i Bashkisë së Tiranës. Dhe sikurse kam ardhur sepse e di që në një farë mënyrë këmbgulja apo kurajo e tij për të qenë në këtë marrëdhënie me mua është diçka që nganjëherë ai edhe e ka paguar shtrenjt publikisht. Kështu që un tani jam në pozitën që kam dëshirë t'i tregoj që un jam këtu. Shiko, ajo që pritet në intuitën popullore është që zakonisht bashkëshortët mbajnë përgjegjësi për fatet e bashkëshortëve. Ajo formula në të mirën në të keq, në sëmundje në shëndet e kështu me radhë, po ju të dy nuk jeni të martuar, ju jeni të dashur. Ne po na thon grat s'dua, jo më të dashurat. Si më thën, pse? Nuk pranon, Adi, nuk pranon, më nxiu jetën, nuk pranon. Jo, kjo s'është vërtet. Kjo s'është vërtet. Po së pari unë nuk e shoh veten si dikoj që mban përgjegjësi për fatin e Belindit. Unë e shikoj veten si partnera e Belindit që jam aty për ta mbështetur në rrugtimin e vet, për t'i dhënë sa më shumë dashuri, për t'i dhënë sa më shumë të qeshura, edhe për t'i thënë që nganjëherë gjërat duhen marrë lehtë. Ana, ka qenë kjo një histori dashurie by the book, si më thën? Apo ka qenë ndryshe, apo ka qenë veçant, dhe sa ka zgjatur? Problemi atë është që by the book, që do të thotë sot by the book, se të kjo është pak... Po, e duhet bëra e pyetja, po, si në filma do kisha thënë unë? Si në filma thriller. Me thik? Me thik jo, por... Me ullje ngritje, me vështirësi, me ikja dhe rikëthime të ndryshme, sepse unë dhe Belindi jemi njohur shumë vite më përpara. Jemi njohur rastësisht, ashtu si që mendoj njën të gjithë njerëzit të rinjë të sot, jemi njohur në një lokal. Në fillim do thoja që nuk nga ka pëlqyer shumë njëri tjetri. Belindi ka patur një paragjykim ndaj dikur, ndaj njerëzve që studionin në Itali, si që studioja unë, pas të mësoj ti dashuron të njerëzit që studionin në Itali, po dërë në të kohë kishtë. Pa, pse kishtë të këtë paragjykim atë? Po, sepse kam pas një pjesë të madhe të shokëve të mi. Një pjesë madhe të shokëve të mi që kemi qenë në gjimnaz, kur një pjesë e jona u larguam në përvendet ndryshme për të studuar, ata që vendosën të iknin jashtë, pata një pjesë që vendosën të iknin në Itali. Problemi ishte që kur u kthyen, pasi kishin marrë studimet, nuk flisin italisht. Flisin shqip se rrinin me njëri tjetrin gjithkohon dhe unë kisha krijuar një stereotip shumë të gabuar në kokën time. E them me të vërtetë, shumë të gabuar, që këta ore ikin aty dhe rrinin me njëri tjetrin edhe nuk ja dalin. Ndërkohë që unë mund të isha nga të pakta të raste që pa të shkuar në një vend të Amerikës ku nuk kam takuar një shqiptar në 4 vjet. Në Baltimore, ku kam qenë Maryland. Kështu që kisha krijuar atë idenë që ti automatikisht nuk duhet të jesh ingranuar në jetën aty. Unë do të thoj që është edhe pak snobizmi i kulturës amerikane kundrejt asaj europiane deri në një farë pikë. Tash ja vendos snobizëm kulturor dhe çon aty ku. Këto janë nuk ka dëm. Kjo është një botë perceptimesh, dhe natyrisht ne dashur pa dashur jetojmë, po shiko Ana, ti ke një formim të letrave, ti ke studuar për letërsi, ti je marrë me botime, ke patur një eksperiencë interesante me shtëpi botuese Çabej. Po, të cilën ne dua shumë si shtëpi botuese. Jam i bindur, dhe njëkohësisht je thellë në botën e botimeve, e të studimeve lingvistike, letrare. Filozofi ligjërimi, letërsi e më radh, po. Edhe gjusi. Ti do ishe shqetësuar në qofë se pjesa e më pas me intervjisës time me ty do ishte shumë politike? A do ishe shqetësuar? Unë nuk do ishe shqetësuar, thjesht nuk e din nëse do të dilte një intervjisë e mirë, dhe më do ishe shqetësuar për intervjisën tënde. Okej, kështu që nuk do ta bëjmë ashtu, se nuk është qëllim, me gjitha të duha ti qasem pak ndryshe pranis tuaj këtu. Po. Jeni të rinjë, dhe ju meritoni një qytet të shkëlqyer, një kryeqytet të shkëlqyer, e meritoni ju. Ndërkohë, ti je vajzë ndjeshme, naturisht, je rritur në një familje që kanë ndjeshmëri në raport me shijet,
me problemet e arkitektonike, me demografin, me zhvillimin, me komunikimin. Si pas mendimit tënd, si e ke përjetuar ti, çfarë analize ke bërë ti si një vajzë e re, duke hecur në rrugët e Tiranës gjatë harkut këtyre 10 vjetëve? Do të thënë, çfarë i ka ndodhur për mendimin tënd qytetit tënd në këto 10 vjet? Një gjë që nuk të pëlqen. Atëherë, unë mendoj që Tirana në transformimet e mëdha urbane që ka pasur gjatë këtyre viteve, për fat të keq nuk ka arritur ta ruaj atë që është që quhet mix identiteti. Pra, nuk diskutohet që qytetet e mëdha, kur qytetet kanë tendencën që të zhvillohen më kohë, kanë tendencën që të transformohen më kohë. Çështja është gjithmonë mendoj unë që ka disa pika të cilat janë pika no go. Pra, ato janë pika mos, pika që janë disa pika nevralgjike që flasin jo vetëm për identitetin e qytetit, por edhe për identitetin e banorëve të qytetit. Në disa leximë që un kam bërë edhe sa i takon çështjeve të gjeografisë urbane, peizazhit urban etj., është e shpjeguar dhe vërtetuar që njerëzit në momentin që shohin qytetin të ndryshoj me një ritëm shumë të shpejt dhe në një mënyrë në të cilën mbas ata nuk ndjehen në pjesë përfaqësuar, pse në ato që quhet të huajzimi, pra ata të huajzohen nga qyteti i tyre. Largohen nga, ose më saktë, ftohen. Ftohen, por humbasin dhe pika referimi. Pika referimi të cilat janë pikat e referimit të jetës së tyre. Më kupton, janë është një lloj vazhdimësie e asaj që është e shkuara, e tashmja dhe e ardhmja e një qyteti, që t'jep edhe idenë në sensin e përjetësisë, të faktit që shumë njerëz kanë qenë këtu, kanë punuar për të ngritur këtë që është sot. Më kupton që nuk humbet. Ti do ta kishe parë qendrën e Tiranës ndryshe, po të kishe pas fuqi? Unë qendrën e Tiranës do ta kisha ruajtur ashtu siç ka qenë, të paktën qendrën do kisha bërë atë që është bërë në shumë vende të tjera, që okay, do ta zhvillosh qytetin, qyteti zhvillohet diku tjetër, zhvillohet në një zonë tjetër, ne kemi parë ndodhi kjo, në e kemi parë ndodhin Paris, e kemi parë ndodhin Londër. Un kam jetuar një periudhë në Londër, kam punuar shkurt, atje ka zona, ti besoj e di mirë, Liverpool Street Station është i gjithë një qendër financiare, siç është Farringdon Street etj., por ajo që është, po themi, ajo arkitektura tipike eduardiane e qytetit apo e fazave të ndryshme, vazhdon në ruan karakterin e vet historik. Më ka bërë shumë përshtypje një herë, ti je ndër vajzat personalisht, je ndër vajzat trime, unë ndaj Tiranën në Tiranën trime dhe në Tiranën e friksuar, në Tiranën zgjuar dhe në Tiranën e përgjumur, në letargjike. Ti vetë ke mbajtur një qëndrim të guximshëm për prishtinë e teatrit, por nuk dua ta përmend këtë, po kam një pyetje këtu. Pse ti këto kohë nuk e sjell në diskutimin tënd prej një vajze të Tiranës, tani do t'jesh in vista sepse Belind Këlliçi do të tentojë të bëhet kryetari i Bashkisë Tiranës, ti ke mbajtur një qëndrim shumë kurajoz, shumë dinjitos në raport me prishtinë e teatrit, por e ke inkapsuluar atë ngjarje. Ti mendon që mund të ta kishin përdorur për shembull, ose ti mendon që ke bërë një gest i cili do të duhet të mos krijoje avantazh publik në raport me? Unë mendoj që ajo është një kapitull i jetës time, që është një kapitull profesional i jetës time, i cili për të shpjeguar vërtet gjërat si kanë qenë dhe gjithë dinamika se si ka rrjedhur gjatë atyre ditëve, kërkon kohë dhe kërkon një diskutim shumë të gjatë, edhe dilemat apo pikpyetjet që njeriu ka brenda vetes së vet, kështu që për këtë arsye, unë nuk kam dashur që ai kapitull preket, edhe sepse unë dashurinë që kam për qytetin dhe dashurinë që kam për trashëgiminë e qytetit dhe dashurinë që kam kur flas për trashëgimi, kjo është e rëndësishme. Nuk flasim vetëm për trashëgiminë fizike. Flasim dhe për atë set vlerash, të cilët bëjnë pjesë në etnografi, në kulturë, në mënyrën se si njeriu raportohet me hapësirën fizike, që janë çdo gjë, por pyetja e madhe është a mund të ekzistojë kjo trashëgimi jo materiale në momentin që nuk ekziston më ana tjetër e medaljes. Dhe unë mendoj që këtë gjë e bëj përditë me punën time. Ti duhet të dish që Selia është pizbotuese, që është aktiviteti primar që un kam sot, është shtëpia e vjetër e Safet Afat, që është sërgjyshja ime, që është një shtëpi e vogël qerpiçi. Dhe pse është interesante kjo? Sepse sot të gjithë flasin për shembull për humbjen e vilave të periudhës zogiste, administrata, borgjezia e merat. Dhe vilat e qerpiçit për shembull konsiderohen si një arkitekturë nivelit të 4 apo të 5, ndërkohë që ato janë identitare për qytetin dhe ato nuk i gjen më pothuajse kurrë, dhe sepse askujt nuk është se intereson më nëse ato prishin apo jo. Dhe ne kemi dashur ta ruajmë fiksa ashtu siç është, në mënyrë të tillë që kur njerëzit të vinë në aktivitete të ndryshme që ne bëjmë,
të shikoj si raportohesh me një hapësirë të tillë. A ka një mundësi për t'i rifunksionalizuar? A ka një mundësi që ato të vazhdojnë të jetojnë në 2023-shën? Tani mbas është e vështirë të jetosh në ato hapësira, nuk diskutohet. Unë vetë mbas nuk do jetoja në një shtëpi qerpiçe. Por mendoj që me plane specifike të integruara, duke dhënë, po themi, subvencionime, nxitje të caktuar që njerëzit, qoftë edhe bizneset e tyre, të zhvillojnë aty, mendoj që mund të rekuperohen gjëra. Jam kurios të t'i bëjmë broma. Do qëndrosh dhe pak gjatë në duke. Po çfarë ndjen ndërkohë Belindi që Ana po flet në televizion, ndoshta për herë të parë në praninë tuaj? Krenari. Pauza poetike. Krenari, sigurisht. Shiko, ti ke marrë vendimin që të hysh për një garë të madhe për qytetin. Përpara ke një sistem shumë kompleks, shumë të fuqishëm. Thuhet tani më që ka bërë shumë para. Dhe makineri, një paraje dhe propagande. Makineri, paraje dhe propagande. Dhe motivim i jashtëzakonshëm për të përballur me këtë makineri. E jashtëzakonshme. Çfarë të ka thënë ndonjë gjë Ana Shkreli që në këtë fazë që është shumë interesante, që është private, por që ne mund ta ndajmë publik, se që ta ka dhënë diçka jam i bindur. Shiko, do ta them se është edhe përjetim personal. Kurajo ime, kam përshtypjen, apo kokëforësia ime, këmbgulja ime për të shkuar betejave deri në fund, është diçka që Anën e ka impresionuar shpeshherë. Ti pak më parë përmendë qëndrimin e Anës në raport me ngjarjen e Teatrit Kombëtar apo dhe me shumë ngjarje tjera kulturore në qytet. Dhe pse Ana për shembull tani ka një periudhë në cilën nuk ka qenë aq dukshëm aktive në jetën publike. Por, unë jam një natyrë tjetër, për shembull, që kur nuk heq dorë nga asnjë qëllimi imi, i shkoj deri në fund, ndryshe nga Ana që nuk do të marri kredit për një gjë, unë dua ta marr kreditin për një betejë. Patjetër, po jo një betejë shumë vështirë. Jam koshent. Pra ti je një politikan i vërtet, le të them. Sigurisht, sepse jam politikan, Ana nuk është politikane. Dhe prandaj edhe nuk i do kreditet. Ana nuk është, Ana nuk. Dhe nuk do jetë, sigurisht, por Ana, se e ka shumë merak këtë pjesë, por Ana nuk do kredite për gjërat e saj. Për ato që bën, sepse i konsideron që po bën detyrën e saj civike. Si qytetare. Ndërkohë, në këtë pikë ku jemi ne sot, në këtë pikë ku të rinjt e shohin të pamundur mbijetesën në qytet, përballen me këtë regjim, përballen me sistemin që është ngritur, që ta pamundson jetesën në Tiranë. As nuk mund ta çojë një pjesë e madhe e të rinjve ndërmend që mund të përballen me makinerinë dhe ta mposhin makinerinë, për mua ky është 10 fish motivim. Për dën të paktën unë shembullin tim personal, modelin tim personal, që unë një betejë do t'i shkoj deri në fund pas edhe një kompromis. Okej. Okay. Duke qenë, siç e thon amerikanët shpeshherë, britanikët, the underdog, nuk e kam problem fare për të përballur dhe për t'ia dalë deri në fund. Ana, si po ndihesh ti deri tani në bisedën tonë televizive? Mirë. Do të vim në një segment dhe unë jam i detyruar në interes të publikut të bëj ty disa pyetje që nuk janë domosdoshmërisht të karakterit fantazmagorik, si më thënë, janë më direkte. Okej, këta le veshët, të flohë mërëva veshët. Besoj që do më jenë skuq, më lamburi se më në. S'ka asë një problem, dhe ti, you're doing just fine. Okej. Shiko, duke patur parasysh që të dashur ose jo, me këtë status, do me thënë, bashkëtus ose jo, të momentit, ju jeni, gjithsesi, ju keni dalë një program televiziv, momentin që jeta politike e Belind Kulliçit po ndryshon fort, sepse ai mund të zgjidhet kryetari i Bashkisë Tiranës, në rastin më të mirë, por në çdo rast tjetër, ai është në hartën tani më të njerëzve të cilët diskutohen shumë në publik. Dhe dy koncepte që ti i ke thënë më kanë bërë shumë përshtypje. Ti ke thënë një gjë interesante, që ti e gjen këtë qytet të reagoj në dy grupime të ndërsyera karshi njëri tjetrit, të cilat sillen si një derbi të madh politik për të fituar jo aq territor kilometrik, por për as rezultate konkrete e produkte jete, por të fituar ca gara të pa të çuditshme, gati të pa kuantifikueshme, në këtë teatër e ndjen veten okay apo je, se më thënë, dëshiron që t'jesh e mbyllur, dëshiron që t'jesh në mbrojtje, dëshiron që t'jesh në heshtje? Problemi është ati që unë nuk mendoj që njerëzit të cilët nuk janë shumë të zëshëm, në fakt janë njerëz që nuk veprojnë.
Dhe më thënë, unë mendoj që njerëzit veprojnë çdo ditë me punën që bëjnë, me qëndrimet e vogla që mbajnë për ditë, me bisedat që bëjnë, me synimin për të botuar një tekst apo një tekst tjetër në këtë rast. Dhe çfarë po komunikoj unë me këtë? What do I stand for? Për çfarë qëndroj? Më kupton? Kështu që në këtë sens e kam shumë të rëndësishme ta them këtë, tamam sikur të ishim duke folur bashkë jashtë kamerave, sepse nuk dua që njerëzit të mendojnë që vetmja mënyrë për të mbajtur një qëndrim është duke ngritur zërin mbas edhe publikisht. Njerëzit mbajnë qëndrime për ditë në punën që bëjnë dhe në jetën e tyre. Por që unë mendoj që për fat keq, ky është opinioni im, ka një radikalizim të tejskajshëm të njerëzve të qëndrimeve publike që krijon një tension, i cili është një tension gati i pashëndetshëm, këtë e besoj. Do më thënë, për herë më shumë ka një logik në mes që i ndan njerëzit në të mirë apo të këqi, miq apo armiq, të bardh apo të zi. Në këtë fazë, kur bisedat për Belind Këlliçin dhe të dashurën e tij Ana Shkreli, më duket sikur është paragrafi i Kadares ose i cili do shkrimtari, sepse ai përdor i pëlqen emri Ana dhe ka dhe një personazh me emrin Shkreli. Diskutimi do të bëhet shumë i ashpër, por në vetvete, ndërkohë ka qenë moment, ka pas momente kur është bërë i ashpër. Për shembull, ata njerëzit e botës propagandës, portale, tituit, të cilët janë aty si barakuda në një kuptim, për ato të shkreta klikime të një bote globale që është bërë e shumtuar. Ata kanë pyetur, kanë gjetur ti ti je pjesë e një familje me njerëzish të njohur, me pozicione shtetërore, të cilët diskutojnë në publik, ndërkohë ke një të dashur i cili po futet në një luftë, në një betejë për Bashkinë e Tiranës, e ndjen ti veten në këtë sekond pak si një dëm anësor, si një collateral damage? Unë ndjej veten si një dëm anësor, sikur se e ndjej nga njëherë veten edhe në faj. Edhe kjo është, domethënë, nuk po duat krijoj asnjë viktimizimi, por nuk është një pozitë e favorshme në thelb. Më kupton, sepse është një pozitë në cilën gjithkohës duhet përpiqesh të mbash një lloj balance dhe gjithsesi shumë disi faji që mbas edhe nuk të përkasë ty personalisht, të duhet i gëlltisësh. Po në fund ditës kjo është jeta, më kupton, nuk është se ke ç'i bën këtë mes. Shiko, ti je sot Ana Shkreli e Belind Këlliçit ose Belind Këlliçi i Ana Shkrelit. Po, ne jemi të dashurve tan. Dhe un kam krenari për këtë, për familjen time. Ne jemi të atyre që i kemi, po. Ne jemi të atyre që i kemi. Po. Ajo që diskuri që mund të bëhet shumë shpejt, që kur të futemi në fushat do të bëhet siç janë mësuar shqiptarët, mund të bëhet i hidhur, i shëmtuar, delegjitimus, relativizus, personal dhe i shëmtuar. Ka një vi të kuqe të cilën ti nuk do ta kishe pranuar dhe cila është ajo? A ka një vi të kuqe të cilën unë po të më ishte kërkuar që të thoja gjëra të cilat nuk i mendoj. Kjo është vija ime e kuqe. Këtë nuk do ta kisha pranuar. Fair. Ndërkohë pyetja ime për ty është kjo. Ka patur në diskurin parafushator ose të betejës politike që bëni në Shqipëri këto kohë, kur ka dalë një djalëri i cili është 30 ca vjeçar, është nuk konsiderohet mashtrues, nuk konsiderohet hajdut, nuk konsiderohet trelekësh në sensin e sjelljes publike. Ata me njerë kapën gjëra dhe të gjetën për shumë Krushqin me, ose lidhjet me partin socialistet, të cilat u than hapur, naturisht nga aktorët që janë të ndjeshëm në raport me destatuimin tëndë, mbase ata... Me zhvalorimin e këtyre të gjitha që ti the. Exactly. Me zhvlerësimin e këtyre që te. Si e ke përbal... Si o ta përballësh, jo si e ke përballur. Nga sot e tutje, si o ti qasësh ti kësaj? Jam atë se shumë e thjeshtë. Do të thënë në këtë vend jetojmë për fatin ton, keq apo të mirë, jetojmë në një vend vogël. Shqipëria është vend i vogël, Tirana sigurisht është më e vogël se Shqipëria. Edhe pse është një metropol, edhe pse ka pothuaj 1 milion banorë, sërish mbetet një vend i vogël. Unë vetë në këtë qytet kam vendosur që gjërat i bëj me zemër, edhe dashurinë ta kem me zemër. Dhe u shej dashuri për personin që më do zemra. Ka nga ata që dashurinë e ushqejnë për partinë. Kjo kategori mua nuk më shqetëson fare. Për sa kohë ka njerëz që dashurojnë partinë, gjykojnë vetëm në atë sens dhe njerëzit i shohin vetëm në atë drejtim. Për mua janë të parëndësishëm fare. Unë jam Belindi, Ana është Ana. Unë jam dashuruar me Anën për shkak të asaj që Ana përfaqëson dhe kush është Ana,
Dhe unë jam i dashuruar me Ana Shkrelin. Dhe unë dua Ana Shkrelin. Ka që thjeshtë. Nuk besoj se jam unë ky i pari dhe i fundit në Republikën e Shqipërisë apo në Tiranë që kam bërë këtë zgjedhje. Kështu që më duket shumë absurde në njëherë, po tentativa për të më shqetësuar dhe për të më zhvendosur vëmendjen nga objektivi final. Objektivi final i imi është i mirë përcaktuar. Është çrënjosja e një modeli që e ka vënë Tiranën në thundër në këto 8 vite, dhe unë objektivin e kam shumë qartë. Nuk shqetësohem fare për goditjet që mund vinë ose stërkëmsha gjatë rrugës sepse më duhet të mbrinë në objektiv. Më lër të bëj rolin e gazetarëve të poshtër, të cilët kanë gjetur Ana Shkelin përballë dhe duan që ajo të vihet në pozitë vështirë dhe natyrisht të çoj flokët mbrapa. Ti e di diskutimin e kohëve të fundit që është bërë që nga kryeministri e pastaj nga shumë aktorë të tjerë të qeverisjes së Shqipërisë që duhet Shqipëria të ketë një sjellje tjetër institucionale, ligjore mbase, për ndërtesat që janë bërë përpara 50 vjetëve, të cilët një pjesë prej tyre janë bërë nga të burgosur në Shqipëri për hir të vërtetës ose janë bërë edhe pse ato nuk u prishën kur nga një tërmet, domethënë ishin bërë, mirëpo kjo shkaktoi shumë tension sepse Ana shkaktoi shumë tension sepse njerëzit kanë shumë shqetësim se mos gjenden nëpër rrugë, pastaj mbeten pa shtëpi, pastaj futen në përca qerthuj të vështirë të një shteti birokratik që haron ose gënjen e kështu me radhë. Tani Shkreli ka folur për këtë. The Father. Qasja e tij jo domosdoshmërisht shkakton duartrokitje gjithandej. Dhe përderisa ai ka një pozicion publik, ka një reaksion ndaj çdo gjë që ai thot dhe bën, ë? Dhe un jam i mendimit që fëmijët nuk duhet të përgjigjen për veprimtarinë e gjithkujt. Njeriu përgjigjet për veprimtarinë personale. Po megjithatë, par nga këndvështrimi i gazetarisë së sotme. Nëse dikush do të kishte pyetur se a ke ti një reaksion për këtë ngjarje, ke një mendim, do të kishte dashur të thoje një mendim, po ose jo? Unë nuk kam një mendim sepse është një çështje shumë teknike. Okay. Domethënë është një çështje në të cilën unë nuk gjykoj që kam kapacitetin dhe nuk njoh kuadrin e plot që të them të shpreh çdo lloj opinioni. Domethënë e kuptoj shqetësimin e gazetarëve të poshtër. Siç po e thonë sa se sigurisht nuk janë gazetarë poshtë, shqetësimi çdo gazetari është një shqetësim shumë i legjitimuar dhe duhet të jetë shqetësim dhe çdo gazetar duhet të ngrejë pyetjet dhe të shkojë pyetjeve deri në fund, pra ishte prapë në kuadrin e por nuk jam unë personi i duhur për këtë gjë. E kuptoj. E këtu person e duhur. Asnjë gjë nuk do të ndodhi. Pa diskutim me 14 maj, prandaj po shkojmë edhe për të bërë ndryshimin. Duke qenë se ky është një proces që i takon bashkive, pushtet lokal për ta bërë, thjesht më japin mundësinë qytetarët e Tiranës, pse në Tiranë ngaroj, që mos kenë asnjë problem me banesat e tyre. Është kaq e thjeshtë. Sado që mund të jetë hapur panik apo jo nga portalet, çrëndsi ka banesat e qytetarëve nuk do të preken. Në fund të kësaj interviste, Ana, unë do t'i bëj Belindit një pyetje shumë thelpsore, e cila do ta shoqëroj Belindin edhe nga kolegët e mi të gjithë televizioneve, radioveve, portaleve, të gjithë kund gjatë gjithë betejës deri në datën 14 maj. Por përpara, duke qenë se ti je e botës komunikimit, ti je e botës letrave, dhe ndërkohë ke fuqi mbi këtë djalë, sepse ju jeni bashkë, ti mund t'i thuash çfarë të duash atij. Por, si pas mendimit tënë, për një qasje të sukseshme, efektive, drejt pozicionit kryetarit bashkisë, si pas mendimit tënë, si duhet i qaset Belind Këlliqi bashkisë Tiranës? Si duhet i qaset drejtimit të bashkisë Tiranës? Marrjen së pozicionit garës. Marrjen pozicionit duhet jetë për mua një pozicion sa më i hapur, në sensin që Belindi për mua garën e vërtet e ka me qytetarët e Tiranës, më duhet të komunikoj me ata, kjo është e gjitha. Domethënë ata janë fokusi, pjesa tjetër për mua është thjesht është një tymnaj, më kupton, ekziston dhe nuk ekziston, është një hologram, fjalët, sulmet, propaganda, çdo gjë është reale dhe ekziston vetëm në momentin që ti e beson. Momenti që ti nuk e beson nuk është më reale, në momentin që ti komunikon me njerëz. Një kandidat për bashkinë e Tiranës është i detyruar të bëjë premtime. Dhe po ta shohësh me vëmendje, më e lehta nga të tëra është të bësh premtime. Ke një këshill, po flas sikur ky djalit mos jetë këtu. Për një kandidatin Këlliqi si duhet i qaset si më thënë premtimeve. Po ne kemi fol një dy herë këtë gjë kur
për çështje të ndryshme dhe unë vetëm një gjë që kam mundur t'i them sigurisht në kapacitetin tim, është që ke shumë kujdes kur premton, në sensin mendoje vërtet përpara nëse vërtet kjo gjë është e bëshme apo nuk është e bëshme, më kupton, sepse e nesërma vjen shumë shpejt. Domethënë nganjëherë është një shpresë shumë e bukur që thotë be careful what you dream of, domethënë ke kujdes për atë që ndron dhe kërkon se ajo bëhet. Sepse do të të bëhet dhe mund të të bëhet dhe po u bë do të të vi shumë shpejt, më kupton, dhe desh akoma po prapë një tjetër njerëz. Kështu që në këtë sens nuk duhet më mendu për të ardhmen si diçka e cila nuk ekziston, nuk është aty, ëh. Shikoj, kam një pyetje tjetër për ty, përfitoj nga rasti që je këtu, se intervistën tjetër do ta bëjmë në kapacitet personal për botimet, për letërsinë dhe për dashurinë, për komunikimin ne të dy. Që do doja shumë ta bënim një intervistë. Dhe kjo do bëhet se s'bën, por jemi të detyruar që të shkojmë kësaj bisedës tonë në këtë kontekst për cilën ju keni ardhur këtu. Gratë e kryeministrave dhe gratë e kryetarëve të bashkisë bëjnë një lloj kompromisi me djallin. Kush e thotë këtë? Ka ekzistuar një film i jashtëzakonshëm me Al Pacino dhe Keanu Reeves dhe Charlize Theron. Po, për të bërë filmin. Për të bërë, dhe ishte vërtet një marrëdhënie komplekse me djallin edhe vizivisht ajo, po unë e kisha alegorikisht. Po pra, është çik film. Në pozicionin e njeriu të afërt të një kandidati për Bashkinë e Tiranës, do kishe bërë kompromise të mezigëlltitshme? Po unë tani në pozitën që jam, sigurisht jo do them, edhe sepse jo e besoj, më kupton? Po sepse jo, është ta garantoj unë që të bëhet fjallë. Para nga kërkoj unë, nuk ka, do me thënë, ka një arsye, se më the 70 me 30, adi po ka përfundu 3% me 97. Jo, jo, që këti, ti do kesh pjesën tënde të intervistës me kështu të plot, të thellë. Vetëm intervjuje shumë shkurtër. Ti ke gjithë blogë në fundë. Jo, arsyeja pse dhe marrëdhënia ime me anën, Gjykojuni ka rezistuar shumë momenteve të vështira, luhatjeve, uljengritjeve, është për shkak se nuk e kam te kaluar unë kur vinë e kuqe në raport me atë që Ana është dhe me personin që Ana do të jetë. Që unë kur nuk kam kërkuar ta vendos Ana në një moment vështirë, në një situatë vështirë, sikundër nuk e ka bërë kur me mua Ana, pra secili ka lirinë e tij personale për të bërë jetën e tij profesionale, për të marrë vendimet, për aktivitetin personal dhe për të marrë vendimet mbi të cilat beson personalisht. Nëse do kërkohet që ti të jesh prezente në foto op, pra ti jesh në Bathore, ti jesh në do ta kishe bër? Po unë do kisha bër, besoj pjesën e madhe të gjërave që ndihmojnë. Po arsyeja që nuk më kërkon është sepse unë nuk jam, unë në radhë parë nuk jam person politik. Në rast të dytë ka dhe diçka tjetër që... Po për çfarë duhet Ana në foto në Bathore? Se jam unë, që do me thënë të largohemi nga këto klishet tipike, okay. Nga këto metoda tipike, nga ky PR i zakonshëm që shkon aty qajnë kujdesen për banorët e ndërkohë pasaj kur largohen, asë nuk e bie dhe të regojnë parcaleta për situatat ku kanë qënë, i jo, këtë punë e kam unë. Politikani këtu jam unë personin që duhet mere me këtë qështje dhe ata banorët duhet ndi nga unë për problematikën e tyre, zgjidhen që unë afroj. Okej, ne kemi ardhur. Nuk ka të bëjë ana fare. Ne kemi ardhur tek pjesa jote Belindi dhe unë kam ndar në tre ballafaqime të forta për cilat duhet t'i them eksaktësisht ashtu siç janë, nga një konstatim analitik që e kanë bërë njerëz në qytetin e Tiranës. Ne kemi diskutuar dhe kemi bërë atë që kemi mundur për të kuptuar nga pikpamja psikosociale se si e jeton ky qytet jetën e vet. Fjala vjen. Unë gjithmonë kam menduar që ajo qëndrimi që qyteti nuk mund të shtrihej kështu si shtrihet çdo qytet në botë në kalimin e kohës, po duhet të shtrihej, duhet të ngrihej lart në një pyll orbital që më duket një pallafër gati dhe e paturpshme nga pikpamja estetike. Nuk tregoi një reagim të madh popullor. Si më thon njerëzit, jo domosdoshmërisht i urrejn kullat. Edhe pse për t'i bërë ato leku konsiderohet të jetë i leku i parave të pista dhe vetë bërja e panumurë tyre i jep qytetit një lloj mbytyje të çuditshme. Një kjo e dyta krijon kaos. Përveç. E dyta është që ky qytet
jo domosdoshmërisht, po them si masivitet, e çau kokën për pritje, për prishjen e një ikone siç ishte Teatri Kombëtar. Domethënë kishte aty njerëz, luftuan ata që luftuan. Ati pati një qendres shumë të madhe. Domethënë Alianca për Teatrin Kombëtar vjen. Konstatojmë atë që ka ndodhur mbas ngjarjes. Duhet të pritej mbas ngjarjes, iku pandemia, ndodhi ajo që ndodhi, njerëzit duhet ishin aty. Po të prishësh ti Koloseumin, njerëzit pandemia ose jo, do të kishin qenë aty dhe do të kishin luftuar etj etj. Domethënë ka një cilje të çuditshme të qytetarit të Tiranës që pëlqen çuditërisht mashtrusin. I duket shumë interesant, seksi. Pëlqen Alabakun ordiner fin që është kopilesk, që të bën për qeshur, që këndon bukur, që është me humor, që është ai që ta rrëmben ty simpatinë edhe pse ai bën gabime, gënjen, mashtron dhe bën gjëra të tmerrshme. Ka shik këti realiteti, ja vlen të bëhet një garë, çfarë gare do bëhet aty? Ku ka motiv më të madh se kjo që the ti? Që ti futesh një garë me një model krejt ndryshe, në një betejë, në një momentum të tillë, ku ajo që unë konstatoj është diçka tjetër. Ka një mungesë besimi shumë të madh në fakt ke politika. Ka një mungesë besimi shumë të madh edhe ke brezëri. Pikërisht sepse ka disa personazhe publike apo politike që si brezëri morën besimin e qytetarëve, po flasim nga 2013 e vim, për të bërë punë të mirë, për të qeverisur, dhe që e treguan veten se ishin më të vjetër mentalitet se babëllarët e tyre politik apo dhe babëllarët e tyre biologjik. Kështu që kjo ka krijuar një zgjënim shumë të madh se ky vend nuk bëhet. Një nga ngarkesat e mia, brengat e mia më të mëdha në punën time me Forumin Rinor, ka qenë pikërisht fakti që çdo vit e më shumë kam parë në 7 vite që kam drejtuar të rinjtë Partisë Demokratike, të rinj që largohen, thjesht kanë humbur shpresën. Se ky vend nuk bëhet, se njerëzit nuk dalin, nuk reagojnë, sepse në një farë mënyre i kanë pirë me propagandë, i kanë vrarë nervin e protestës, i kanë vrarë nervin e reagimit shoqëror dhe i kanë bërë të mendojnë vetëm për hallin e tyre të vogël dhe vetëm për bukën e gojës, sepse në momentin që ti e varfron qytetarin tënd me agjend, në momentin që ti e çon drejt skamjes një pjesë të madhe të popullsisë tënde, ata shkuarjen teatër e kanë në luks. E konsideroj një luks madh, kur ndërkohë nuk duhet të jetë i tillë. Qytetarët e Tiranës duhet të kenë mundësinë që të kenë jetë me cilësi, me cilësinë kryeqytet. Jan pjesë e një kryeqyteti që ndodhet në zemrën e Evropës. Domethënë, unë edhe kur kam patur raste që të jem jashtë, kryesisht në SBA, ka një mungesë shpeshherë teksuar aty të vetdije se ku ndodhet Shqipëria në Europë etj etj. Kur ja shpjegoj që jemi në kufi me Greqinë dhe me Italinë. Dhe të konsiderojnë që ti duhet të jesh një qytetar i barabartë me këto standarde. Po ndërkohë ne jetojmë në Tiranë. Në Tiranë sot nuk ke teatr ku të shkosh. Tash problemi është që njerëzit janë mësuar me këtë keqje. Ideja është që duhet të çmësohen. Prandaj sfida ime, betejë ime është që Tirana duhet të jetë një qytet normal, një qytet normal që ofron shërbime. Le ta supozojmë një moment. Që jetohet, sepse Tirana është kthyer në fjetore aty. Ky është problemi i madh. Është një fjetore e madhe ku gjithë qytetarët shkojnë punë dhe shkojnë gjumë. Gjumë jo, duhet të ketë jetë. Duhet këtë jetë kjo qytet. Le ta supozojmë një moment dhe për hir të të vërtetës shprehitet të folurës janë të mira mesazhi, padyshim shumë i rëndësishëm për të shkuar në publik edhe tek ata që s'kan vesh për të dëgjuar ose nuk nxjerrin, nuk kanë një proces analitik për të kuptuar, po ti i ke marrë përsipër. Megjithatë, do të kisha dashur bashkë me anën të vinin pak në provë dhe të thonin që nëse ti do ishe, do të kishin thënë ke 2 minutat më të rëndësishme të jetës për të bindur njerëzit që të shkojnë nga 0 në 10 dhe për të dhënë votën ama, duhet të thuash aq shumë fjalë të mençura për sekond sa duhet të jetë e paapelueshme ajo që thua. Cilat janë tre gjëra që nëse rregulloheshin, tre elemente të jetës së Tiranës që ti po ti rregulloje, ky qytet mund të bëhej, mund të mendoj që mund të bëhej ndryshe. Po pa diskutime para është kjo që sapo të përmenda. Për shkak një brenge të madhe që kanë për shkak të emigrimit të rinjve, largimit të rinjve, shpeshherë në vitet e fundit kemi parë që çiftet e reja largohen për shkak pamundësisë ekonomike, për shkak modelit keq ekonomik që ofron Tirana, për shkak se nuk ja dalin dot që ta blejnë një apartament vogël në Tiranë. Nuk ja dalin dot që të krijojnë një familje, të kenë një bebe të vogël dhe të arrisin në Tiranë. Nuk ka kopshe, nuk ka çerdhe, nuk ka shkolla. Nuk e kanë mundësinë ekonomike që të blejnë një makinë të vogël. Po flasim për standardet minimale të një jete normale të një kryeqyteti evropian. Kështu që ndërhyrja ime emergjente në politikat lokale, sociale dhe të strehimit të rinjve
është një nevoja akute në gjykimin tim e kryeqytetit, sepse çdo vit që kalon, ne humbasim një pjesë të mirë të shoqërisë tonë, një pjesë të mirë të popullsisë tonë në Tiranë dhe pjesa dërmuese që ka ikur në 6 vjetë e fundit janë të rinj. Janë të rinj në moshën 35 vjeç dhe janë pikërisht ata mekanizmi dhe leva më e fortë e ekonomisë vendit dhe e shoqërisë sonë që duhet ta çojmë këtë shoqëri përpara. Dhe unë do bëja gjithçka në kapacitetin tim intelektual njerëzor mbi të gjitha për të mbajtur të rinjt këtu. Okay, e dyta, ka një problem shumë të madh me fenomenin e korrupsionit. Lehtësisht ata qytetarë që sot janë bërë pjesë me të keqen, që e pranojnë ose që kanë hequr dorë janë dorëzuar, e pranojnë se institucionet në këtë vend, duke nisur me Bashkinë e Tiranës, janë institucione të kriminalizuara. Janë institucione të korruptuara. Sigurisht do të ofroja një model tjetër, kam hyrë i pakorruptuar në politikë atë. Vijoj të jemi pakorruptuar. Ditën që do të dal, dua të dal dhe do të dal i pakorruptuar. Ky është një qëllim madhor në gjykimin tim, për cilin çdo njeri duhet t'i japi votën, një djali dhe një brezi të ri, i cili do t'i jap një model krejt ndryshe në politikë. E treta, duhet bësh një qytet jetueshëm. Një qytet që është proporcional, një qytet që ka vend edhe për këmbësorin, ka vend edhe për shoferin e makinës, ka vend edhe për ata që japin biçikletës, ka vend edhe për nënat. Ka vend edhe për nënat që ecin janë palumtur, ne shoferat jemi totalisht të skandalizuar, ka një racizëm ndaj shoferëve në Tiranë. Ndërkohë që ata që drejtojnë biçikletat, ata garantojnë që mbase janë në një gjendje edhe më të rënduar dhe mos të flas, mos të flas. Ana Shkreli s'është dakord. Si ishte mendimi? Jo, thjesht mendoj që dhe ciklistët duan marrë konsiderat. Patjetër, patjetër, por ata nuk janë të kënaqur, po them. Por mos të flas pasaj për nënat e reja që nuk kanë trotuare ku të nxjerrin fëmijët e tyre. Pra Tirana duhet të jetë një qytet i jetueshëm, një qytet që ka hapësira për gjithë qytetarët, një qytet që ta ofron mundësinë ta jetosh jetën me një standard normal. Kaq e thjeshtë është, Adi, dhe nuk besoj se të dalësh dhe të kesh qëndrime për një megalomani dhe të bësh premtime fantastiko-shkencore dhe të flasësh për një Tiranë që i përket gjeneratës së ardhme, epokës digjitale e tjerë e tjerë, në një vend ku nuk ke ujë të pishëm, ku nuk ke trotuar, ku nuk të zgjidhur çështja e trafikut akoma, ajri është më i ndotur, një nga 10 vendet më të ndotura në Europë. Sigurisht kjo është një maskaradë e madhe dhe buk dhe cirk që këta që janë sot në krye, ja ofrojnë çdo ditë qytetarëve me vetdijen më të plot që qytetarët meritojnë buk dhe cirk. Jo. Kryeqytetasit nuk meritojnë buk dhe cirk. Dy pyetje të fundit. Të duk ty televizionin në përgjithësi, sepse kushdo që të sheh, nga njerëzit e televizionit, që shtanë dhe kolegët tanë këtu gjatë momenteve të reklamave, thonë që pse nuk bën kjo vajza televizion, me që ka të folur të mire, tjera, tjera. Po gjatë kësaj kohë, të duk televizionit të agresiv, këti një loj, këti një ndjesi, jo, do më zëshmërisht mirë për televizionin, për kulturën si e ke qasjen. Unë jam e sharmuar nga puna që bëni ju, mendoj që bëni një punë fantastike, por nuk mendoj që është ekosistemi im. Do më mendoj që ekosistemi im është një ritëm komplet tjetër edhe në base nga njërë edhe absurd në një epokë ku çdo gjë matet me prodhim, të punosh me tekste ka një ritëm komplet tjetër, mendoj që unë vetë jam pak më avasht se natyrë. Ti bëre një shaka që bën gjithmonë, të dashur teleshikues, Belindi ka sens humori shumë të fort gjatë gjithë kohës dhe Ana ka një ekosistem mbrojtje shumë interesant me busqeshje edhe me një lloj qëndrueshmërie të mirë. Ti the që në fund fare do t'i jap unë azën. Unë e di që kjo nuk është vërtet, do kështë luaj të mund totalisht. Po pa edhe vetëm kaq, po. Ajo do të thotë që krahas ta show të bëj reality show. Po pra, që nuk ka shans të ndodhi. Po ndërkohë, një gjë më hiqni si përfundim, ju nuk do luani mësh që për hir të politikës të bëni një fustan të bardh, një unaz dhe një gjë deri në 14 maj se do kishit luajtur seriozisht nga mësh pastaj. Ti që jemi sot do mund t'ja bëj unë Anës këtë dhe mund t'ja bëj vetë si më këtë. Jo, përkundrazi, madje unë Anës vetë i kam premtuar kur kemi diskutuar se sigurisht kemi pothuajse një dekadë bashkë. Kur kemi folur për ditën që do të vi për të celebruar. S'po di dhe ta formuloj. S'po formuloj. Dua të jemi kujdesshëm që mos i ndërhyshu. E kemi vendosur që thjesht bëjmë një udhtim dhe t'ja kalojmë mirë me njëri tjetrin, kaq e thjesht. Është kaq e thjesht dhe kaq simple në fund ditës. Me zi po pres intervistën për shkrimtarin tënd të preferuar për librat, për kulturën, e cila, siç e tham,
kur jemi takuar në veste private, kultura nuk duhet të jetë, nuk është argëtim, jo. Është më shumë se kaq, okay. Ishte fjalë mençur ajo nga ana jote, do tua ti flas në një moment dy, okay. Mbas zgjedhjeve. Okay. Ndërsa Belindi nuk e fsheh që kam vendosur të besoj edhe një herë se mund të ndodhin në këtë vend gjëra të mira. Në qoftë se njerëzit nuk janë aq të zgjuar, të mençur, modern, që të kërkojnë ndryshim, mbas teje nuk do besoj më. Faleminderit shumë për ndryshimin, dhe kjo është një përgjegjësi e jashtëzakonshme për mua, që sigurisht më ngarkon me një përgjegjësi të madhe, por nga ana tjetër më motivon jashtëmasa. Më vjen mirë. Kam hyrë i vërtet, po ta them ndonjëherë, krahase asaj pjesës jam i pakorruptuar dhe i pakorruptueshëm. Kam hyrë i vërtet dhe dua të mbetem dhe të dal i vërtet nga kjo gjë. Tash do ishte kryevepër sikur vija me unazën dhe ti shkoja anës. Po unë vetëm me këtë. Jo gjithë mbrojtja. Jo vetëm aq, po këtë po përfituroj. Se karrika është pak e paraardhshme. Mendoj që mbaruam me fuqinë e imagjinatës time, unë tani këtë po e përfituroj në filmin tim. Njëri ulet i jep, por leksioni në këtë rast është që ndeshmëria, integriteti, mos korrupturushmëria dhe lufta për të vërtetën tënde, për të vërtetën e pranuar nga të gjithë, mendoj që është një nga misionet më të jashtëzakonshme në botë dhe gjatë gjithë kohës. Pa dyshim që në atë udhtim njeriu gabon. Dhe ne kemi gabuar të tërë. Por e rëndësishme është që duam të bëjmë më të mirën. Të dashur teleshikues, pavarësisht se këpëlqeni ju, pavarësisht se këmbështesni ju, dhe nuk dua ta ndryshoj qasjen tuaj, as kam fuqi ta ndryshoj qasjen tuaj, unë do t'ju kisha thënë se ja vlen të qëndroni afër me njerëzit që besoni, që doni, dhe për të bërë një analizë, këtë herë më të çiltër, më të thellë, se si mund të bëhet ky vend më i mirë. Rasti është tani. Ne do takojmë përsëri javën që vjen, deri atëherë paçi një javë të mbarë.